Fjalimi në një seancë të përbashkët të Kongresit mbi gjendjen e vendit do të japë presidentit Joe Biden një shans për të theksuar arritjet e tij më të mëdha në 100 ditët e para në detyrë dhe të përcaktojë kursin për agjendën e tij në muajt e ardhshëm. Në një sondazh të fundit të gazetës Washington Post dhe rrjetit ABC News, 52% e amerikanëve mbështesin punën e presidentit Biden. Kjo shumicë e vogël është më e ulët se sa mbështetja për çdo president të kohëve të fundit në të njëjtën periudhë të mandatit të tyre, përveç ish-presidentit Donald Trump. Një çështje që presidenti Biden ka të ngjarë ta trajtojë është reforma policore pas shpalljes fajtor të ish-policit Derek Chauvin në lidhje me vdekjen e afrikano-amerikanit George Floyd. Një projekt ligji demokratëve për reformën e polici me emrin e George Floydit është miratuar në dhomën e përfaqësuesve dhe po shqyrtohet nga Senati. I hope that he lifts up the issue. Shpresoj që ai ta ngrejë përsëri çështjen dhe të flasë mbi nevojën urgjente për të bërë diçka tani, dhe unë mendoj se kjo do të na inkurajonte për të ecur përpara, tha ligjvënësja demokrate Karen Bass. Por udhëheqësit republikan duan që presidenti Biden të trajtojë çështjen e imigracionit dhe situatën në kufirin SHBA Meksik, të cilën ata e quajnë krizë. Në një sondazh, 53% e amerikanëve thonë se nuk e miratojnë trajtimin e kësaj çështje nga presidenti Biden. Republikanët e shohin këtë si një pikë të dobët të presidentit Biden. Ne duhet të krijojmë siguri në kufi dhe të gjejmë një mënyrë për ta bërë këtë një vend ku njerëzit që duan të jetojnë ëndrrën që ne duam ta jetojmë, të mund të vinë këtu në mënyrë të ligjshme, tha senatori republikan Rick Scott. Administrata e presidentit Biden po shqyrton një numër politikash për të përmirësuar kushtet në vendet e Amerikës Qendrore për të ndihmuar në ndalimin e fluksit të migrantëve. Nën presidentja Kamala Harris, e cila është ngarkuar me detyrën e udhëheqjes së përpjekjeve të administratës Biden për këtë çështje, pritet të udhëtojë në rajon në qershor.